O Fernando. Juve jeni pjesë ansambli më të madh të qytetit Zëri i Bibirit, një nga ansamblet që jep qindra koncerte në vit, koncerte për turistat e huaj dhe turistat vendas. Gjithashtu dhe juve jeni bërë pjesë e këtyre koncerteve. Koncerteve që organizon qindra kulturore, koncerte që organizon bashkia, po edhe koncerte që organizon vetë shoqata kulturore Zëri i Bibirit Saratës. Gjithashtu një pjesë nga juve, juve të rritur tani keni rritur të kritikuar të vetë sa janë pa vendit atje. Vini juve që vini pjesë edhe në koncertet e mëdha që organizon Ansambli Kulturor Zëri i Bibirit turistat e huaj. Pra, juve jeni ata që transmetoni kulturën, transmetoni vlerat kulturore traditën, duke filluar me polifoninë dhe valet nacionale, dhe duke përcjellë të brez pas brezi. Për këtë, unë vetë ndjehem krenar, po edhe prindit tuaj duhet ndjehen krenar, sepse jeni të veçantë. Po të shikoni të vini në një dasmë ose të vini në aktivitetet kulturore që organizojnë familjarët tuaj, e shikoni vetes sa mirini. Në kasi me shokët tuar, të ndjekim zanin tjetër, si që është, si që janë në modernet, por me bukra është kjo që neve kemi të shkuar, në atita kemi të shkuar nga të parë të tarë, e të aspetojnë brez pas brezi. Edhe një ju falenderoj, dhe ju uroj gëzuar festat e fundvitit, kishtë lindë dhe atët vitit të ri, juve dhe familjeve tuaja, të kini vetëm gëzim, harmoni dhe familje tuaja. Faleminderit!